970.000 shqiptarë që nuk votojnë. Nëse 970.000 shqiptarë do vendosin të votojnë Hajdarin, ose të tjerë si Hajdari, që kanë krijuar partitë e reja, a do ishit i gatshëm të bashkonit votat tuaja me një kryeministre si Hajdari? Smet që ke lodh kot, paske marrë gjithë të rrugë për këtë pyetje. Po u bën zgjedhjet me 30 qershor, pa lo zgjedhjet moniste, nuk ishte opozita, edhe pse u do opozita, s'arriti do të merrte vota. Po ishte... Shqiptarët e kanë treguar fare qartë se nuk janë budallej. Kanë 30 vjet në këtë proces, ta mbaroj këtu, nuk e vot, fal, një sekond, un flas, ti flet, nuk ta heq fjalën. Me 30 qershor në votimet moniste, siç e di fare mirë, opozita nuk mori pjesë. Apo jo? Pse u do opozita, pa opozitën në fush, e pat vetë se si dolje.